Mbyllet edicioni i 8 i festivalit të filmit Ballkanik dhe kulinarisë. Për 7 ditë me radhë në qytetin e Pogradecit u shfaqën 70 filma artistik me metrazh të shkurtër dhe dokumentar. Organizatorët e festivalit tregojnë për eventin e kthyer tashmë në traditë. Unë respektoj vendimin e jurisë për faktin që ata janë profesionistë të vërtetë dhe vlerësuan dy elementë të caktuar, jo vetëm storin, po edhe kamerën dhe muzikën dhe shumë gjëra të tjera. Aktori i njohur Viktor Xhusti në rolin e presidentit të nderit thotë se ky edicion ishte i veçantë për ndërthurjen e krimtarisë me turizmin e zonës. Shton emocionin, shton larmin, i jep jetë festivalit, po njëkohësisht i jep jetë edhe qytetit Pogradecit. Çmimin e parë fitoi filmi shqiptar Drita Zëfill, ndërsa çmimet e tjera shkuan për Bullgarinë, Slovenin, Maqedoninë dhe Greqinë.